Sistemi shëndetësori monitorizi disponon me numër të mjaftueshëm të vaksinave kundër koronavirusit, kështu që paraqitja për vaksinim është domosdoshme vetëm në rast të vizitës së ekipit të patronazhit. Për të gjithë qytetarët, procesi i imunizimit kryhet çdo ditë prej orës 8 deri në orën 20 në më shumë se 140 pika vaksinimi në Maltëzi. Ne kemi intervistuar disa nga qytetarët në lidhje me vaksinimin. Më tregoni, a jeni vaksinuar? Po. I keni marrë dyja vaksinën? Të dyja, gjatë mujtë kalun. Keni pasë ndo një vështërsi? Por fatit. A ju kështë gjiru dhe qërëve që të vaksinuan? Jo, kështë i kështë gjiru. Ta shë që kështë me menën e vetë. Do të me vendosë vetë, a? Në tregoni, a jeni vaksinuar? Po, jë vaksinuar, parën dhe dyja. Shumë mirë. Cilët kanë qenë vaksinat? Vaksinat, jo. Pfizer. Pfizeri. Keni pasë ndo një efekt, ndo një... Ja, vetëm pak dore. E majta, e parja pak dora e majtëm ka, e kurse e ditën herë e kisë për dro. E po, pa, një par efekti, vogë dhe gjatë, shumë i kumë ka një, shumë i kumë ka një. A ju kështë që gjirullë e tjeve që të marë vaksinë? Unë e së gjirullë të gjithën e marë, që zëndin, kështë qështë nuk bënë për e marë vaksinë, nuk bënë, na që me jetu me punu, që zë me punu, për djava. E reqë të me dasë se vaksinësëve? Jesëm. Jeste uzeo dve vakcinacije ili samo jednu? I revakcinisala i vakcinisala. Vakcinisala sam se u Beogradu jer tamo živim i radim. Vakcinisala sam se kineskom vakcinom jer je to bila prva vakcina. Ja inoče radim u zdravstvu i radila sam u areni i svuda i nisam imala nikakve probleme uvesti te vakcine. I ne znam nikoga u mom okruženju da je imao neke simptome ili imate još nešto. A reći me da je znači sve organizovano kako treba, jer treba mnogo da se čeka ili je to sam... Ne, kod nas je to jako lepo organizovano i sad recimo može bez ikakve prijave, bez ičega da se ode u dom zdravlja i da se primi vakcinu. Recite me, da ste sve vakcinisali? Jesam, mislim, sve sam se vakcinuo i revakcinuo. Znači, uzeli ste dvije vakcine? Jeste. Jeste imali neke poteškoće? Ne, nikako. Ja sam ovu kinesku sam primio i žena mi je primila, samo što nije još primila revakcinu jer je tamo baš nije. Nadam je smetno. Recite mi da li ste i drugima sugerirali da uzeli u vakcinu? U svakom slučaju, kogod nisam za sebe i okolinu, treba da se vakciniše. Ja sad govorim sa vama, znam da sam se bolovao, sam imao smetnje, ali ne bih volio da neko sumnja u mene, da neko, da ja sumnjam u neko. Treba ipak spoštovati i sebe i onoga do sebe. Të rikujtojmë se deri me tani dozën e parë të vaksinës kundër COVID-19 e kanë marrë 133.828 persona, kurse të dytën 84.478 vetë.